zotri, mirë mbrëma, mirë se erdhët edhe sonë të emisioni Shkruaj Naku, mirë mbrëma nga unë edhe nga Brunoja. Më falë. Kush jeti aty? O Bruno, ke vu masket e qeqo spionit më duket. O qeqo ti e mo? Konsulin derit i kur veleshit qeqo spionit. O, kush jeti po bla? Maestro, maestro Qequa. Maestro, po që do t'i këtu? Kë ku e ka Brunon? Që do t'i këtu? Po, dëgjova që do vinde Ilir Meta edhe thash, i futa i ndërravër Brunos, e qëva në spitale dhe erda vetë tu. Po, dëgjo, jo, nuk ardhë Ilir Meta. Ilir Meta është presidenti i Republikës, ka ardhë kryetari i LSI-s këtu. Kush ka ardhë, mu? Po, ka ardhë Monika Krymadhi, mu, bu. A, i shoqi. I shoqi. Si duke ty e Dirama, me që se po fitet shumë këshu. Po e Dirama, si duke ty mu? E Dirama? I gjatë shumë më duke. I gjatë, kaq? Jo, që që s'ka fajse nga që ka dëgjuar shumë që po fitet për LGBT në tashi, me ndonë që... Sot kishim ambasadori, sot desha aty për s'lishëm, e po fillojmë direkt me LGBT në nëzortë në temë. Ku është LSI-ja me LGBT? LSI-ja beson në zotë dhe në familje. Në falë, besojnë zotë dhe në familje. A, dhe me thënë LGBT që kanë familje, si rejmu? Së më bëjnë familje? Jo, ne nuk mund t'i diskriminojmë ata, sepse ajo është një zjedhje që ata kanë për vetën e tyre, dhe s'kam se, por ata nuk mund t'i imponohen do të shumicës shoqërisë. Dhe me thënë, LSI-ja është kundër martesave gej? Sigurisht që është kundër martesave gej. U kam një teori këtire, në mështë ta e kam gabit, bravo. Falem dhe e për te, është lajmë. LSI-ja është kundër martesave gej. U kam, me qenë si institucioni martesës shekullorë, dhe bëhet ka një burra dhe një grua që do të kenë vijë shmërit familjes, nëse do i madhin zotë, si me thonë, sepse mund të menodhe dhe mas me pas. Këta le të shpikin një institucion tjetër, ta qujnë si të donë, edhe të jetojnë bashkë, apo e kam gabim. Ta shpikin një, ta qujnë fartes, partes, bate, qatë durë, po jo martes. Unë mendoj që për të larguar vëmendjen nga gjëra shumë më të rëndësishme që kanë shqiptarët, hapen debatet tila dhe konfliktet tila, kështu që për mua është një debat i mbyllur, sepse çdo njëri nga ne ka bërë zgjedhjen, dhe unë mendoj që është shumë e rëndësishme për të vazhduar atë proces që ka me miliona vjet në tokë, që është, po themi, martesa, apo bashkimi midis mashkullit dhe femrës për të riprodhuar dhe për të pasur një jetë që vjen duke vazhduar gjithmonë më shumë. A është ky edhe mendimi i opozitës bashkuar apo vetëm i LSI-s? Vendim i Besoj që Partia Demokratike do jetë edhe më radikale. Edhe më radikale. Lëvizja Socialiste për Integrim duke pas parasysh që është konservatore e djathtë. Bravo. Një lajm me qenë se un jam i deklaruar kundër martesa. Nuk kam asnjë gjë kundër tyre për drejtat. Jo, ne kemi shumë shok. Un kam shumë shok dhe shoqe, të cilët janë gay, homoseksual apo lesbike dhe nuk kam absolutisht asnjë lloj paragjykimi sepse kjo është zgjedhja e tyre pavarësisht se unë mendoj që nuk është normale, por ashtu sikur se unë kam ardhur me xhinse me pantallona, ti sot ke ardhur me kostum, është një zgjedhje e secilit nga ne, por asnjëri nga ne nuk mund të imponohet të dot të tjerëve për sjelljet e tyre. Dhe aq më shumë për të përfituar një diskriminim pozitiv në emër të kësaj. Faleminderit. Faleminderit, kam ide që të falenderoj shumë edhe televizionin, e filloi me bukur, i bëre për vetë gjithë. Nuk mendoj sa shumë, po mendoj që dhe një pjesë më e madhe teleshikuesve e kanë këtë mendim. E kanë këtë mendim. Po sepse ne shqiptarët jemi mesdhetar dhe bazën e familjes e kemi shumë të rëndësishme. Dhe kjo është edhe një nga arsyet. Sado modern duam të tregojmë sepse mendojnë që shumë njerëz mund të përfitojnë duke ushtirur sikur janë homoseksual apo gay, duke folur për LGBT-n, duke pas parasysh që shumë artist apo filantropist japin donacione për ta zhvilluar këtë, po themi këtë lloj komunitet. Soros, po Soros e ka prej hallit, po se e ka të birin gay. A, se dihet. Po e ka prej, po i është i deklaruar Aleksandri, po. Ja, nuk e di. Është Adashi Aleksandr Vučić, se Aleksandr e ka emrin të dy. Edhe Vučić edhe ky i Sorosit. Pra, është gay, s'kemi çaj po. Hajde dalë sepse nota shumë serioze, po megjithatë lajmi mirë. Lajmi mirë për gjithë ata që janë kundër martesave, edhe komunitetet fetare ishin shpreh kundër martesave gay, që është diçka normale. Ajo martesat e gay kanë qenë edhe në reformën drejtësi, por atëre ka ndërhyr ish deputetja zonja Mesila Doda, po, e cila ka ngulur me forcë të madhe për ta lërguar, sepse jo vetëm që nuk do të jepte votën, por do të bënte edhe fushatën e saj kundër kësaj. Dhe kjo është gjë shumë normale, sepse
në një vend shumë të varfër siç është Shqipëria, institucioni familjes është shumë shumë i rëndësishëm. Tashti kalojmë të familja. E keni një fat rrallë, të më thonë, shumë të rrallë. Jo çdo femër ka fat. Vali të rëshikuzit, mi fut durë presidenti. Si ashtë? Si ashtë? Në fakt, jo çdo femër ka fat. Ti a fusit dura është president. Unë kam qënë me fat. Dhe ashtu si kurse da i ka qënë me fat. Që ose ti a fusit duart, ose ti fusit duart, njërës nga drejtuesit të opozitës. Po mirë, këtë për ta baj pyti, është, si është më mirë, kur i fut durë presidentit apo kryeministrit? A këtë se kam provuar, e faktë se kam provuar, se edhe për ta parlamenti edhe kryeministrit. Cili nga këtë tre figura është më mirë? Në fakt, asë njëri, asë tjetërë, vetëm vetë. Po mirë. Është më mirë kur je kështu student, rahat, se je edhe i papërgjeshëm, dhe papërgjeshëmëria rinore është edhe pasion shumë i madhë. Duke pasur këto postet, pastaj bësh i qik të duket vetë ja sikur edhe kur fut duart je institucional. Më falni zoti presidenti Republikës, do ju fut duart. Më kujdeset pasaj këthejmi atë ku ishim për pika pare debatit. Jo, në shpinë të ju të më falë, e kam fjallin të ju. Më falë, se presidenti ti drejtohesh si regull në shkëngjësia juaj. Shkëngjësia ti, zoti presidenti. Lutëm shumë për në mureve të kësien në shpinë, ose në bëta që këtë nashkoj gjithjeta 20 orë të ditës nashkoj në politikë, pak në ato 4 orë të natës. Kush ka ma shumë nga kesët? Shkëllqesia ti, zoti presidenti Republikës, apo kryetarja LSI-së? Shkëllqesia ti është në një, po themi, në një moment shumë të, nuk pun të them relaxus, po është në fazën që po lexon njerëz zakonisht shumë libra, dhe kjo më bën shumë xheloze, sepse e shikoj që është jashtë zakonisht i qetë, që në momentin që nuk kërkon as të më intimidoj, as më ndërhy, por absolutisht përsa i përket lëvizjeve politike, edhe kur e shikon do njerë që una kam të pruar ose egzagjeruar, bën në rolin e indiferentit, pra nuk reagon, ose thot që, po me këtë të shpate, për shumë. Shumë që është mirë, pas ka qënë keq për të dalë në rolin e presidentit, sepse edhe shikoj që është edhe më i këthjelët, po themi edhe në mardhonje me fëmijët, pra tashmë me sa duket kemi ndruar rolet, është aji që po meret më shumë me fëmijët, me dhëmijët. Shë gjyëgjit janë rritë, s'ke nevojmë ndru pampers, ha? Ka shumë përket. Ti e ke problem, duke da vera. Po, unë e kam dëmoj, shala. Su që fazën më të vështirë aji e ka kaluar, ka një poshion ato frutët e punës, sepse janë 12 arritur dhe janë në debatus shumë interesant dhe kanë një vëgjë. Ka unë e kujmajt? Bora është konservatore, ndërsa Besari është revolucionar, është i majtë si puna e ti. More, si që ishtë, se unë nuk e kuptoj, lashti. Ju jeni të majtë. Po, qëndrës të majtë. Po, që do të tha. Qa grumëlloni ju të majtë? Ju grumëlloni ata që losin me salaken, se nga me djallë... Si janë keq ta që lujmë të majtën? Si janë keq ta që lujmë të majtën, faktikisht, po... Po të hymë në diskutime majtë e djatë ke partia jonë, do të plasi një debati pa parë, se mas largimit i Lirmetës, i cili e mbante pozicionimin e forcës politike qëndrën e majtë. Tani kam filluar këto rrymat e djathta pak centriste që po ngrenë kokë, këshu që e kemi pak të vështirë. Si vëndi absurdi që jemi, që kemi partit që nominohen të djathta dhe janë të majta, bëjnë politika sociale, dhe partit të majta që bëjnë politika radikale të djathta. Këto që jemi akoma... Surreal, dhe jemi akoma në tradicion. Po ne se arti, piktura e ka, se surrealizmi ka fillu në pikturë, që fëse këni përësështë me fanë, dhe për nësha këra kryeministin piktor, surrealizmi është pjesë e politikës edhe e jetës tonë. Mardhanin me kryeministin? Si e keni? Aktualin. Aktualin. Së kam në një mardhanin. Përveç qizmes. Pa mija, i dhurove i qizmes, s'kam mardhanin. Ti i dhurove qizmes. Mos kishe mardhanje, si dhuroj e qizme. Sot e shumë që të dhimë, se të janë me atlete, dhe me thanë, si me atletas. Jo, atletet janë më të rënda se qizme që kishe. Po? Se qizme, po t'ishte e rëndë, do kishe shkuar të mamë në vënd. Do t'ishte pas peshen e rëndesës.
Kështu që si ju duket kryeministri jon? S'ka, çfarë duket është e do me humor apo e do serioze? Si të të vi? Në fakt dëshpërim është kur mendohesh për të folur për të, por edhe do të kthehesha në kohët e revolucioneve të Amerikës Latine apo të Amerikës Jugut apo edhe revolucionin Che Guevara-n do më na kujtosh? Jo, po dëshpërimi nganjëherë kalonin me humor, me muzikë. Kështu që ndoshta edhe ne duhet ta kalojmë këtë dëshpërim kaq të madh që po na përfshin me një revolucion ku bashkangjitet dasaj edhe humor, muzika, ironia, humor, muzika, ironia gjitha bashkë. Sepse nuk kemi para 100 vjetëve, nuk diskutohet, kemi komplet brez të ri, kemi komplet mentalitet e tjera. Kështu që, por, më duket që edhe ai vete ka kuptuar që është i lodhur. Është i lodhur, kështu e ka kuptuar, pa. Me gjithë se mund të ketë kuptuar që është i lodhur, ka patur një deklarat para dy ditës që nuk e di sa keni ndjek, sa ndiqni, a ndiqni kështu? Unë jo. Vëtë disa njerës tjerë që në qëse nga sulmon, të i përgjigjemi. A, mirë po, ata njerës e tjerë nërsa se janë të aftë një kapë të sa gjana që... Ja, qikojmë që ka thëmë. Unë do të japë pjesën tjetër të emisionit të plotë, në base regjia e ka, po, ju jeni mare. Unë jam paka shumë një ose dy vjetë më i modhë se Zoti Meta, por ju jeni mare. Dhe kam idejnë që nuk e kujtoni kojnë e të lonave. Si se kujtojmë, sa kam detë në radhë unë. E kujton? Zotri, tashi është edhe ky fati kur je gruaja e kryeministit, e presidentit, e kryetarit të parlamentit, edhe kur të mban mirë, edhe nuk i tregon vitet. 74 jam ditë lindjon. Për 3 ditë, 4 ditë bëj 44 vjeç, kështu që. Ka taku ti e tosh. Kështu që i kam jetuar dhe rradha, kam jetuar dhe edhe tollonin. Kështu që e gjetë regjia materialin që po kërkoi. Kështu që gjysëm kile djath hante gjithë familja ose dy pako gjalp. Që ishin nga 100 gram, po. I kishe për një javë, 10 kokra vezë një javë, ose gjysëm kile... Pra, a mendon se ne shqiptarët kemi jetu shumë, shumë më tepër se ç'duhet me tollon? Kam përshtypje që tani jetojnë më keq se me tollon, sepse atëherë në një farë mënyre, donte s'donte, t'i jepte një mas ushqimit minimale në ushqimit, pra, ndërsa tani ka me qindra mira familje që as ato tolloni nuk e marrin. Okay. Kështu që... A imaginon dot që një kryeminist i një vendi sot të kërkoj që shqiptarët të jetojnë me tollon? A imaginon dot që mund të arrijë deri aty një kryeminist? Sepse... Që të kërkoj që shqiptarët të jetojnë me tollon? Sepse... Shprehimisht. Nuk e imaginoj dot, por janë ca filma vizatimor, që të rëgojnë për këta mbretrit e këqin, që i po themi i zapton ose i rëmben bota e djalit edhe që kthehen në Tiranë të popujve të tyre, por pastaj përfundojnë dhe Tiranë të vetvetes dhe është si puna krepit që helmojnë pastaj veten e tyre. Kështu që regjia materialin ta shohim së bashku shumë shkurt. Ne si mundi bëjmë broga? Aq sa do donim tishin. Vetëm në një mënyrë, si që ka bërë Gjermania, që pas luftës hante me talon për vite të tëra. Pak vjetë kina hongër me talon, ne, prap me talon, pra mund të rrisim rogat vetëm nëse do ham me talon. A të thashë është i lodhur. Po më falë, e kishit parte, e kishit dëgjumë. Jo, nuk e kisha parë, sepse kemi qënë dje në protesta, ka qënë fjallin një dje në parlament, po... Pra ndaj është i lodhur, duhet në koncepti ti është që aji duhet hajë me tolonë sëpse hanë banë djetë një njeri që ose do të dopsojt ose është i smurë. Kështu që aji pun të bajë tolonin për vetën e ti, po për shqiptarët s'kanë nevojt të bajë tolonë, se normalisht që mirë më duke në shqiptarë mua, nuk më duke në keqë. Kështu për dhe më duke që e kena te kaluat fazën e tolonit, si kur kemi jetur shumë me tolonë. Jo kemi kaluar fazën e tolonit, por mund them që... është më keq se tolloni shqiptarët sot. Po mirë, më falni se kam. Tani shqiptarët han më pak se ç'mund t'ja hajnë me tollon. Ai mund të thotë radhat e supës që mbanin pas luftës dytë botërore. Po. E po këtu s'ka ndodhur lufta dytë botërore. Këtu kishim rilindje. Ne si rregull kemi ashtu vërtet. Ne kemi rilindur. Ashtu vërtet. Kështu që ai në një farë mënyrë. Fal për shpejtë, megjithëse shumica populli thotë jemi ripjerdhur. Fal për shpejtë. Ashtu e thonë. Por, quhet rilindje. Tashti, si kini mujtë më ndaj 4 vjetë në gjeveri me këte rilindja? Mund të adiju.
U s'kam qënë, faktikisht, kanë qënë tjerë, por e vështirë ka qënë, përveç se një bashkëpunimi jotë sinqertë, ka qënë edhe, është si puna asaj, nuk bashkëdojtë gjithë jetë e duke rujtë buri grunë madrodhe dhe posë madrodhe. Exakt, duke po, plasa një shkojnë grunë steve, posë një qënë, prapë të shkojnë, isa po t'i besomë, është besomë për qënë. Kështu që, ndoshta ishte një gjë që është si puna asaj, që mbaroj edhe. Sa peshë keni, sa barë keni, dje kam ligju, par dje edhe dje, kam pa një material shumë skandalizoj. Në më thanë, bëhet shumë zhurmë nga kryeministri Rama, se do t'i kthehemi rrugës kombit, aty do dalim, për taksën e rrugës kombit, dhe ministri Ahmetaj, që thonë, se nga 2014 në 2017, për rrugët në Shqipëri, janë investu 1.070.000.000. Që i bje, paka shumë një rrugë kombi. Kush e thot? Ministri Ahmetaj. 2014, 2017 janë investu për rrugët 1.070.000.000. Pra i bje një rrugë kombi. Unë pysë qdo shqiptar, qdo të lutem regjia ma bëj gati ta ligjoj me vesh tonë. Unë pysë qdo shqiptar që jeton në Shqipëri. Edhe ata që jetojnë jashtë atë zonë dhe që kanë ardhë këto 4 vjetë në Shqipëri. A keni pa në i tunel të hapun 6 km shumë. Ne i rrugë si puna rrugës kombit, sa është një ajta vlerë paka shumë sa rruga e kombit. Dini gjë ju për këta? Unë mund të ju bëj vend dispozicion gjithë projekt budgetet që kemi që janë kaluar në parlament, nga 2013 deri në 2017, po kam parë në një... A ke regjia? Ministri Ahmetaj! 2017 janë arquar 1.073.000.000 për të ndërtuar e një majtë rrugë e takse qarkullimit kam bledhur në këto vite vetëm 520.000.000. 1.070.000.000. Mos ka pas edhe koncensionet aty brënda. Ose mos e ka për rrugë të drogës. Unë nuk e di, dhe më thonë, më falë, se e ka fjallën për vite që këtë i kërë një qeverisje. Se di unë në një diskutim që kam bërë me Zotin Agjinatë që e pyet apo Ballafaqim, në vit për mirëmbajtjet e rrugëve kanë dhënë 30 milion euro. Në vit? Po, për 5 vjet i bitë 150 milion euro. Edhe për rrugën e Elbasanit, po themi që po e akuzojnë që po bëhet nami, i thonë pëse ke kërku 35 milion euro, duhet kishe kërku 60 milion euro, kështu që këta kanë kërku 35, 35 ja 70, ja dhe 70 u bë 100 milion. Po. Po ja, po logarisim, edhe një të dhënë, a i më shumë se 250, 300 milion euro. Për 4 vjetë. Për 4 vjetë nuk i ka haxhu për rrugët. Ja. Ja. Atë, unë nuk mund të flasë do të si Zotja Metaj, po po t'i turem budgeteve dhe tabelave të tyre, jam e bindu që e nëzjerë. Jo, nuk e kam nërme një budgeteve të tyre. Në qëse quan në rrugë pasaj koncensionin e Vilmanushit, qëse do quaj pasaj rrugë që bën për fshatra turistik të individve caktuar, që janë prona private dhe i bën këj me parate e kryeministris, sepse ke drejtoria rrugëve nuk ka pas të budget. Pra. Sepse ne duke pas që kemi pas të problemet akuzat, e kemi studuar. Po. Ky ka pas këtë fondin e Niko Peleshit, po, që e kishtë një 500 milion... Unë asë rrugë Leshit s'kam pa, e që rrugë... S'kam pa, ku... Jo, e ka pas fondin e Niko Peleshit për këto qëndrat urbanistike, që janë këto urbanizimin e qëndrave qytetet. Po, po, që janë rrugë ata? Ato janë to, për statujat Lakuriq, të diskot në Lakuriq. Po, nuk janë rrugë! Ati e shqiptarë, që ka dini, sa rruga e kombit për 4 vjetë thonë, janë shpenzu për rrugë. Unë nuk kam pa në i rrugë sa rruga e kombit këto 4 vjetë. Kush e ka pa, na e tregoj, ju lutem në informoni se i bim qaf tjetrit pa sakasile. Mos përfshien edhe rrugë detare, edhe s'dim gjë. Mos përfshien edhe rrugë detare, edhe s'dim gjë. E po, mase, ati e ka asfaltimi kushton shumë atëj. Edhe tunelet edhe këto. A jeni për tarif të kufizuar apo për heqje tarif së rrugëve? Sepse kryeministri e tha troç që kjo është e para, po do vazhdoj me rrugët e tjera në Shqipëri, do vazhdoj rrugë. Tiranëdurës, Fije, Lushti, Vlorë. Shqiptarët do të paguajnë një taksë, shqiptarët nuk mund të paguajnë tre taksa. Ha. Jo,
Ajo që paguajmë te karburanti, që është 100 që është 324 lekë të vjetra, qofse ju harxhoni 10 litra karburant në ditë, qeveria të ka marr 3240 lekë taks. Po. Në muaj? Po. I bie gati 100.000 lekë. Gati 1.200.000. Në vit paguan çdo shqiptar. Gati 1.000 euro çdo shqiptar që ka makinë. Ne po e përgjysmojmë, se po themi harxhon vetëm 5 litra janë fukarë. Se du të dalë diku tjetër. Dhe mesatare nëse, a i që hargjon fukaraj 5 litra, hargjon 25 a i tjetër që së shfukaraj? Exakt, po na po marim fukaraj. Jo, mere mesatarisht 10. Mere mesatarisht 10, se po të shikosh në përbërjen e makinave që qarkullojnë në Shqipëri. 10 litra në ditë i hargjon, pun trafikut, dhe, makinat vjetra. Makinat e vjetra që hargjon tot vokët po që janë. Po mirë, që makinat e vjetra që janë mbi 10 vjet, paguin edhe 200.000 lek në vit, taks tjetër. Ajo është taksa rrugës kombit. E rrugës kombit? Po. Ajo është e rrugës kombit? Ajo është që ka 20 vjet që e paguajmë ne, po e kanë të fshehur në për zërat të tjerë. Po 200.000 lek vit çdo makinë? Po. Po. Mesatarisht i bie 80.000 lek vjetra çdo makinë, me gjithë makinat e reja, makinat e vjetra, pra mesatarisht për 420.000 makina, është 80.000 lek mesatarja për makinë. Po më falë po... I bie një gati 35 milion euro në vit. Po aq mjaftoj me mjë mbajt rrugën e kombit? A që është mirëmbajtja? Mirëmbajtja rrugës kombit është 4.5 milion euro. A, 4.5 milion euro? Mirëmbajtja. Borgji! Por që të mbyllet, jo, që të mbyllet rruga, po? Duhet bërë ura mbi drin, po? Që është 15 milion euro, janë një dy skarpata që shkojnë po? Një 10 milion euro, dhe janë disa rrugë të tjera. Dhe riasfaltimi mbas 4 vjetëve, 4 vjetë e gjysëm, që shkon maksimumi 70 milion euro. Po mirë. So, desha të isem pjesën tjetët e misionit, po pëjmë bashkë, që kam... Pa tjetër. Atëherë, në Shqipëri, çdo ganohen, çdo vit, 450 dhe 500 milion ton karburant. Sa sa ishte? 450 dhe 500 milion ton karburant. Në çdo litër, qeveria merë 1.000 lek. Nga 1.720 lek, aksiz, taks ndotje, janë gjitha taksat e tjera, ku qeveria merë 1.000 lek, plus të vëshën, gjitha bashkë shkojnë 900 dhe 1.000 lek. Pra i bjen 400 dhe 500 milion dolar në vit. Që i merën shqiptarëve taksa vetëm nga karburanti, sepse edhe i që blenë buke dhe pagunat karburanti, që ka blet, ka pagu të furs buke, se ka pagu gjithë kush. 400 dhe 500 milion euro në vit. Dhe duhet mi marë. Atëherë, që ta kesh qartë, është 900 dhe 1.000 lek me shteti, për çdo litër karburant. 1.000 lek që ne ka aksiz. Jo. Po, mirë, hajde, s'ka që e verifikojmë. Oke, okay, e verifikojmë, po nuk është ashtu. Unë i dola sot i dirom, s'për herë të parë. Dola sot si s'lau një ratë qaf kuj këtu. I ta digë dhe atë të majtë që nashë, mos shani në kokë, a shë që i dalë sot? Kur jam e të vërtetat, edhe i përgjigjëm opozitës kur gënjen. Kur opozita ke, se lam tu. 901.000 lek janë taksa shtetit, pra janë rreth 400 dhe 500 milion dolar në vit që merë vetëm nga karburanti. Po letë marri sa të dojë. Po ta problemet, si s'dali unë, si u dashka me marrë dhe 5 eurushin. Tu ka një problem. Po. Kush është problemi? Problemi jo në mëj madhë është, ky ku do shkoj? Në surrel. Do vit ratë, ej? Do vit ratë, ej? Do vit se ku të shkoj, ky, unë thash surrel, mas 30 sekonda është publicitet. Falenderojmë sponsorin tonë APKOM që më të putur realizimin e shkoj naku. 30 sekonda publicitet, ku të shkoj?